Ecë më mbrapa. Ecë më mbrapa. Vret avash, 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 tuk, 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 tuk. E, vjen njërë, e. Avash. Avash, avash. E, të O gjënë, po jo të zbathet njërë i mërë gjënë. A, o zbathet, ja, hajtë, bravo, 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 bravo. Si jemë uniform, pra nej. O, jo bje, ja. Pa, s'ka rëci, s'ka rëci. Ishtë të në dojtë. Avash, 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 mos më lëbis. O shëfi. Një se kanë të këtë të rafet. Të këtë të rafet. Ara, futu, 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 Ka një për gjalli në pensijë. Nuk e për një shkjore. Fute makinë policisë. Fute ke makina policisë atë. Atje. Po. O gjënë. Bravo. Për kanal. Bravo. Bravo.